Kërcënimi nga Irani ka qenë fokusi kryesor i sekretarit të shtetit Mike Pompeo gjatë mandatit të tij 3 vjeçar si krye diplomati amerikan, dhe kjo nuk po ndryshon gjatë ditëve të tij të fundit në detyrë. Sidoqoftë, deklarata tërhoqi vëmendje. Al-Qaeda has a new home base. Al-Qaeda ka një atdhe të ri, është Republika Islamike e Iranit. Sekretari Pompeo tha se Al-Qaeda po vepron në mbrojtjen e guackës së regjimit iranian dhe se Irani është ndruar në Afganistanin e ri, një strehë e sigurt për jetën terrorist që sulmoi Amerikën më 11 shtator 2001. Shumica e ekspertëve thonë se alianca mes Iranit dhe Al-Qaedas nuk është e re dhe se Irani nuk shërben si selia qendrore, megjithse pranojnë se Teherani ka strehuar eksponentë të lartë të Al-Qaedas prej shumë vitesh. Well, in terms of Iran being the home base for... Për sa i përket deklaratës që Irani të jetë atdheu i Al-Qaedas, mendoj se është pak më e komplikuar se kaq. Ne kemi thënë prej vitesh se ata kanë shpërndarë një lloj platforme drejtuese, pra kanë udhëheqës të përhapur në disa vende tashmë. Ekspertët e tjerë shikojnë me dyshim momentin e zgjedhur nga sekretari Pompeo, duke i parë si masa për të shtrënguar politikën e administratës së ardhshme Biden ndaj Iranit. I think Secretary Pompeo is really grasping at straws. Mendoj se sekretari Pompeo thjesht po mundohet të gjejë mënyrën për të krijuar pengesa administratës Biden që ka shpallur synimin për t'u rikthyer marrëveshjes bërthamore të Iranit. Por pothuajse si çdo gjë tjetër që ka provuar sekretari Pompeo gjatë 4 viteve të fundit për të prishur marrëveshjen bërthamore, mendoj se është e destinuar të dështojë, pasi nuk ofron alternativë tjetër më të mirë. Presidenti i zgjedhur Joe Biden ka thënë se do të dëshironte të rikthente Shtetet e Bashkuara në marrëveshjen bërthamore me Iranin, nëse Teherani gjithashtu i rikthehet zbatimit të masave ndaj aktivitetit të tij bërthamor.